Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Një lukë me mjallë dhe vaju liri herët në mëngjes, trajtimi ideal për këto probleme. Mjallët dhe vaju lirit janë shumë të rëndësishme për shëndetin e njeril. Vlera shëndetësore të tyre janë të mrekulueshme. Kombinimi vaj të u lirit me mjalt dhe konsumit tyre i vazhdushëm, Dëfishon vlera dhe ndikimin pozitiv në shëndet dhe në organizëm. Të dyja mund të konsumohen në sasit të vogël ditore, nga një lukë qaj ose gjedhe, sepse përfitimet janë të dyfishta. Por si të kombinoni vaj në ullirit me mjaltin? Dëndësia dhe përmbajtja e vajt me mjaltin e bëjnë të vështirë formimin e një masët një trajqme. Me gjithatë me mënyrën e duur mund të arini një lëngu një formë. Zjeni një gotë me ujë në një të një të vogël, i një lukë gjedhe mjalt në një njëjnë të voglë me talikja dhe gjezve dhe vendos një mbi ujë në nëzekhtë, shtoni edhe një lukë gjedhe me vaj u liri. Nëzekhtësia do të ndihmoj në përzirjen uniformët të të dyja produkteve ndërkoj që ngrohja e nga daltë nuk do të mbazë vlera. Konsumoni nga një lukë qaj nga kjo përzirje gjdo ditë për një avë mundësisht në mëngjes, për bërë si që nevojit e njënë. Vlerat e mrekullueshme të vajit, të ullirit dhe mjaltit kanë ndikime pozitive në shëndetin tonë të përgjithshëm si pas health line. Ato kanë efekte në shëndetin e zemrës. Mjalti dhe vaj i ullirit luftojnë inflamacionin dhe rrjedhimin e shërbenës si një muroj për të gjithë sistemin kardiovaskular. Sipas të dhënave, vaj i ullirit përmban yndyra mono të pangopura dhe ul kolesterolin e keq. Së bashku me mjaltin, vaj i ullirit ofron edhe shumë antioksidantë që ulin rrezikun e sëmundjeve në, në zemër. Diabeti Mjalti ndihmonë nëmbajtenë në kontrol të niveleve dhe shqeqeri në gjak, ndërsa acidet që gjenden ato indyrore të vaj u lirit ndihmojnë në organizimin e një diabetiku për të parandaluar shfaqen e sëmundjes. Indyrat e vaj të u lirit ka në rol mirëbërës të ndjeshmëris në insulinës dhe gjithashtu ulin reziku e diabetit të tipi 2. Ndihmojnë për të rënë nga peshat Yndyrat e vaj u dhirin dihmojnë në nëmbajtje në në kontrol për të qliruar trupin dhe organizmin. Kjo kontrol hormonesh kontrolon sheqeri në gjak dhe shpesh në zitore eksin dhe nepsin e tepërt. Të këto yndyra kanë efekte në gopse dhe rridhimisht pas konsumit të vajit të u dhiri dhe mjaltit, nuk do të keni nevoj të raportoni edhe probleme me trupin dhe ushqimet. Mjalti është gjithashtu ideal për të rën nga pesha për shkak të antioksidantve dhe shiesë ëmbël, që nuk arrit nivelin e insulinës dhe sheqerin në gjak. Do të keni më shumë energji. Konsumi mjalti dhe vaj të ullirin në mëngjes do të rris nivelin e energjis pa nevojnë e stimuluesve dhe tjerë. Si pas të dhënave të health line, mjalti është një burim naturali sheqernave, vitaminave, mineraleve dhe proteinës. A i përthithet lehtë dhe është ideal në fillimin e mbarë të djetës. Nga ana tjetër, ushqyesi që ofron vaj u lirit, ruaj në kulibrin e hormoneve dhe gjadhërojnë organizmin të uaj në të rësi. Edhepse vaj u lirit zë një vënd të rëndësishëm në kuzhinë, në fakt, pyrja e ti do ju ofroj të merë përfitime maksimale. Përfitimet që merë nga përdorimi vaj të u lirit janë në gjithashtu mjaftë të rëndësishme edhe për të evituar njësër komplikacionesh. Një lukë vaj u lirit që do më njës, do të zgjoj shëndetin në organizëm do t'i dhuroj trupit energji ndërsa forcon imunitetin dhe sigurisht mirë që njën tuaj të, të përgjithshme. Ajo e ishtë tonë të pa diskutuesh gatimeve dhe recetave të ndryshme anë mban botës. Por krasë kësaj vlerat që qliron vaj u lirit në shdo gatim, janë në gjithashtu prija shtimi ishtë mirë bërse për organizmin. Si pas një studimi, konsumi një luge vaj u lirit gjdo dit esto në mëngjes, ofreun përfitime të që nësishme për organizmin në fuqit të përgjishme gjatë ditës. Studime të shumë të kanë të reguar së njërzdi që konsumojnë regullisht vaj në regullisht dvaj në ullirit, janë më pak të prirur për të fuajtë nga sëmundjet kardiovaskulare, duke përfshirë të tensionin e lartë të gjakut, atakun kardiak dhe nivelin e lartë të kolesterolin në gjak. Por cilat janë vlerat ushqyese në një luk të vetme me vaj ullirit. Një lukë gjedhe me vaj u liri do të përmbaj 120 kalori, 14 gram ndyr dhe as pak kolesterol. Rëth 77% e ndyrës së vaj të u lirit është mono e pangopur dhe 9% është polje pangopur, nërsa 14% është vaj i ngopur me prejardi nga perimet. Vaj u lirit përmban antioksidant, beta karoten dhe vitaminë A, natë. Gjithashtu përmbanë dhe përbërës fenolik si trisoli dhe hidrotrisoli. Vaj u lirit lidhet edhe me numrin e përfitimeve më të mira në shëndetin e zemrës. Studuesit kanë zbuluar se vaji i ullirit mbron trupin tuaj nga zhvillimi i qelizave të dëmshme. Ata kanë arritur në përfundimin se ul aktivitetin e për 21 ras një në që parandalon dëmtimin dëmtimi në adënës, tregon e lëthlaj. Shtudime tregojnë se vaj i misrit e cili rrit agresivitetin e sëmundjeve, nërsa vaj i ullirit kishtë e një efekt të mirë kundër këtyre problemeve të mirat që vijnë në aparatin tretës janë zbuluar fillimisht pas studimeve që janë bërë në lidhjen me ushqyerin dhe radikale të lira. Studime të shumta kanë të reguar për nivele të ulta të problemeve të aparatit tretës, përfshirë stomakun dhe zorën e trash. Kjo mësë shumë të janë të polifenoleve të vaj dhe antioksidantve dhe të janë të Vaj ekstra i virgjër është i pasur me acidoleik A i ndikon në shmangin e problemeve të pankreatitit akut që është inflamacioni me një rëshëm i pankreasit, da edhe nisja e ditës me konsumin e një lugë e vajulliri dhe dhe primi ideal për fuqizimi e organizmit për të dhëna ti energji për gjatë gjithë ditës. Siguroni të konsumoni vajulliri dhe kujdesuni edhe për i gjatësinë të uaj duke përmirësuar imunitetin. Vajulirit ka aftësi të mira në shëndetin e lëkurës. Vaj u është një përbërës thelbësor në produktet kosmetike. A i reduktonë skuqen dhe entjen dhe mbi të gjitha nga da lësonë shfaqen e rullave. Vaj u ka efektet të fuqishme antibakteriale dhe shërben si një dizifektues natural. A i ndihmonë në humbje në peshës. Shumë studime ka në të reguar se ndjekja e një djetë e mesdetare, e cila është e pasur me vaj u ka një efekt pozitiv në peshën e trupit më shumë se 1800 njerëz morën pjesë në një studim tërëvjeçar që provoi se konsumi i vajit ullirit ndikonte edhe në humbjen e peshës. Është i mirë për shëndetin e trurit. Konsumi i rregullt i vajit ullirit heq grumbullimin e pllakave brenda qelizave në tru. Këto pllaka mund të shkaktojë në sëmundje Alzheimeri, sëmundjen nga më të zakonshme mendore në botë. Njerëzit që pinë rregullisht vaj ulliri kanë një memorie më të mirë se ata që mbajnë një diet me pak yndyrë, përmirëson shëndetin e kockave. Vaji i ulliri ndihmon njerëzit që vuajnë nga artriti reumatoid. Kjo funksionon më mirë kur kombinohet me vajin e peshkut, një burim i pasur i acideve yndyrore omega 3. Përbërja që gjenden te vaji i ullirit përmirësojnë në thithjen e lehtësimeve të kockave kundër dhimbjeve dhe ngurtësimin e mëngjesit që shkaktohet nga artriti. Zvogëlon inflamacionin. Pasurimi i ditës me vaj ulliri dhe ushqime të tjera me acide yndyrore omega 3 zvogëlon inflamacionin në tru. Nga ana tjetër mund të ndihmojë në parandalimin ose shërimin e gjetjeve të ndryshme të lëkurës të shkaktuar nga inflamacioni. Përmirëson shëndetin e zorrëve. Disa lloje të bakterive që jetojnë në stomak mund të shkaktojnë ulçer. Vaji i është i provuar se lufton bakteri dëmtuese, nga disa prej të cilave janë rezistente ndaj antibiotikëve. Vetëm 30 gram vaj ullirit të virgjër në dit mund të shkatrojnë në bakterjet të dë dëmshme në më pak se 14 dit. Ndihmon për stabilitetin e sheqerit në gjak. Vaj ullirit mund tjetë se kredi për ulljen në glukozës në gjak. A i mbron trupin të uaj nga diabetit tipi 2 dhe mund të zvogëloj e rezikun e ti me të pak tënë 20% si pas ekspertve të shëndetit. A i ndihmon edhe në parandalimin e goditjes në trup. Goditja shkaktohet nga një, një trazire rjedhjes e gjaku në tru, ose për shkak të mpiksjes e gjakut ose gjak derdhjes. Në vendet e zhvilluar e goditja shkaku më i zakon që vdekjeve pra pas së mundjeve të zemrës. Vaj u lirit është një mbrojtës kundër së mundjeve të zemrës. Vaj u lirit është një nga përbërstit kyç të dietave me duke mbrojtër kështu edhe shëndetin e zemrës në disa mënyra, duke ullur edhe problemet e kolesterolit të keq dhe duke përmirësuar dhe peshën tuaj nga trashja duke evituar dhe shëndoshjen. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqedhim që të plotësojnë, të mos zëvëndësoj në këshila nga mjeku juaj vëso fruese i kujdesi tuaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqedhim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para pra këndërve primet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas ta dë gjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like dhe ta dhe të në profilin të në mënyrë që dhe informohen dhe miqtetur.